Një dit pas i u lirua nga gjukata Elbasanit pas më shumë se 8 muajsh në qeli për spiona është Ukrajina si Fedir Alpatov, thyën heshtjen. Tek sa ishte paracitur në zyre në avokatit Saimir Vishaj për të tërhequr makinen e ti me të cilën u dhoton të ditën që u arestua bashk me rusët Zvetlana Timofeva dhe Mikhail Zorin. Alpatov thasë nuk është kriminel, duke të edhe arsye që si pas e solën në Shqipëri. Nuk mund të këthehem në Ukrajin, do kisha shumë dëshirë, por më kanë marrë pasaportën. Dite dhe netit në burg nuk ishin të mira sepse unë nuk jam kriminel, nuk jam vrasës. Kam punuar si programuës edhe kisha hobi u dhëtimin, të qënit bloger, të vizituja vendet e praktisura, të mësoja rrëth historive të qyteteve të ndryshme. Kam që në shumë vendet e Evropës, por problemet të këti lojë është hera parë që më ndodhin. Nuk jam arrestuar në asë një qytet ku kam qënë, sepse ata e kanë kuptuar që nëse një qytet është i braktisur, nuk ka gjithë dhe keqet të shkoshet të vizitosh, vetëm në Shqipri Endë Elbasani, nga problem. Të endën gjukata Elbasanit liroj nga qëlia dy rusët Zvetlana Timofeva dhe Mikhail Zorin, si dhe Ukrajina sin Fedira Elpatov, që u kapën vidin e galuar pas incidentit në uzinën ushtarake të Gramshit. Togat e Zeza pranuan kërkesën avokatove të të pandeurve dhe prokurorisë me argumentin e përfundimit a fatëve të para burgimit. Ndërko burime nga prokuroria konfirmojnë se hetimet për këta shtetas nuk përfunduan do të brënda a fatëve ligjore për shkak se nuk që i mundur përfundimi ekspertimeve teknike të pajisjeve që u sekuestruan në cilësine provës materiale. Timo Feva dhe El Patov dhe të qëndrojnë në masën dhe të rrimë paracitje, teksa u janë blokuar pasaportat ndërsa për Mikhail Zorin është saktuar ares shtëpjak.